jemi rikthyer në studio dhe sigurisht që në dy pjesët e tjera të programit do të ndalemi tek takimi i Sarës edhe i Erlindit. Por përpara se të ndjekim takimin, Sara, dua të të pyes. Mos ndoshta zgjedhja e Erlindit kishte të bënte po prap me Jasminën, se duket në një moment sikur po shkon pas djemve që zgjedhi Jasmina. Jo, s'ka lidhje. Thjesht me Erlindin kemi ardhur afër, domethënë ne kam shok. Edhe pse jo? Dhe sik me shokte. Edhe pse jo? Erlind, ti e ke parë zgjedhjen e Sarës si të tillë? Në fakt me Sarën kemi pasur shumë afrimitet edhe në backstage. Kemi pasur një afrimitet shumë të madh, edhe në fakt e kam pritur një takim me Sarën. Edhe nuk jam habitur, edhe nuk besoj se është tendencioze. Nga që vinte më njëherë pas takimit me Andin, edhe ishte zgjedhja e radhës, ishte rastësi. Ishte rastësi. Okej. Shkojmë tek pjesa e parë e takimit dhe kthehemi për ta diskutuar. U vënove shumë. Po mërzite? Prandaj më solle lulet. Nga që vënove apo se ndjeta bëja? Jo, në fakt unë ndjeva ta bëja lulet, po doja të pyesja, u habite që të pura lulet? U habita, po ja, po justifikon, se më duket vetëm për vonesën e bëra. Se u habita që të pura lulet? Sprisi e një surpriz ka ishtë bukur? Edhe pse ti e ti romantik që se ku do me dhurata shkon bëa. Ku do me dhurata shkoj, po kjo si duket, duket dhurata e bukur? Shumë e bukur, mos e ka kështu. Se në fakt është dhuratë që është e ndjerë. Sa e ke ndjerë ti? Po që kemi pasur ato afrimitetet tona në backstage dhe përqafimet që kemi pasur, dhe do të doja dia ti u ajep gjithë përqafimet? Ja. Apo vetëm disa njerëz? Ja, vetëm njerëz që unë ndjej, njerëz që i kam për zemër. Kemi ndjerë, domethënë. Edhe në rastin tënd kam shumë për zemër. Vërtet? Me zi e kam pritur këtë takim. Vërtet? Me zi e kam pritur. Mi e dukur shumë tip i lezetshëm. Mi e dukur vajzë shumë romantike. Po na ke shprehur gjithmonë. Romantike nuk jam, unë nuk e dukej pe romanticitetin ta unë. Kam parë ca situata që kur do të bësh diçka, kur e bën. Edhe kjo më pëlqen shumë te ti. Kjo është shumë e vërtetë. Te pjesa romantike sa ke fut kot fare, se vetë romantike që jam. Besoj se ose mbase mund të jem, por nuk e kam shprehur ndonjëherë. Mendoj se është shumë romantike, po thjesht nuk je dashuruar 100% me një person që ta nxjerrësh atë anën tënde romantike. Se unë besoj që çdo vajzë është romantike. Ti romantik? Unë jam shumë romantik. Asim ke parë. Se kur i bën dhuratat si justifikim, nuk është se i bën se i ndjen. Prandaj në rastin tim ti mendon se nuk është ndjerë? Ti për vonesën, apo... Jo, jo, kjo ishte komplet e ndjerë. Realisht me zi kam pritur takimin me ty. Sa e ndjeve ti? Ndjeve shumë... Unë fillim të atë bëja një pyetje për takimin me mua. Se realisht në zgjodhe mua në takim? Arsye pse zgjodha, arsye pse jeni nga njerëzit që un kam ardhur më shumë afër, aty në studio që nga fillimi, ke qenë nga të vetë, nga të paktit, në saktë që më ke suportuar që në fillim. Dhe doja pse jo të shikoja kudo. Më shikoja nga më afër. Besoj. Do të një takim mes nesh, si do ishte. Mendoj që do të takimi mirë, nuk e di pse kam të parandjen me ty. Kam ardhur shumë i karikuar. Parandjen nuk të gënjen kurrë. Kam ardhur shumë i karikuar. Që ti karikuar je, po jete shumë i lodhur duke se vrapove shumë. Vrapova shumë, po më hiqet lodhja sa më shumë që po të shikoj realisht. E parë që nga vrapi që po bëje, ke bërë atë sprintin, s'di domethënë. Nejse. Unë kam ardhur shkurja për veten, nuk e di për ty. Edhe unë s'kam gran që mbran dark për vete. Do ham, po do gatuaj unë. Do gatuash ti. Një kurs do më dimosh edhe ti. Më në fund një vajzë si ditë gatuaj. Se kam bezdi kur i bëj gjërat vetë, duan ndim. Ikim. Erlind, a është e vërtet që në këtë takim ke qënë disi më i intimiduar, po edhe i përfshirë nga prania e Sarës? Kam pasur një kuriozitet shumë të madhë për Sarën, se që kur është prezentuar, ka qenë ajo tipja cool, ajo tipja që nuk janë ndjen shumë që a thot, i bën ato që ndjen me tatuaje. Si përfundim bas takimit, që konkluzion e dojnë? Bas takimit, po pritë e pjesë e parë, mos të shkojnë bërin në fundë. Ose e dërë të pjesë e parë? E kishe pritur Erlind që dhe të zgjithë e Sara në takim? Po, e kam pritur. E kam pritur, se kemi pasur dhe në backstage afrimitet, edhe pritë e një takim e Sarën. Edhe prandaj kisha
mezi e prisja, do më thënë takimin. Me gjitha të duke që pritshmërit i kisha shumë të larta. Dërri sa te që kam ardhur shumë i karikuar, mezi e prisja këtë takimin me ty. Me gjitha të që e putja me Adeun nuk të kanë ndikuar fare. Putja me Adeun? Po. Kanë ndikuar në fakt, po për dërri sa kjo nuk është shprehur për atë, ose për kundrazi. Qëfar kanë ndikuar atër? Thjesht, një farë puthje që ka qenë fillim, unë se kam menduar se ka qenë një puthje dashurie, si temi, ka qenë një treshe momentale, që kanë pasur, edhe për dërri sa këta nuk... Dhe ti nuk mendojnë që kur një qift fillim ishka këtë të reqen e me njërëshme mund të rritet si mardhënja? Atëherë pëse... Të duhet diçka e parëndësishme? Atëherë pëse se vazhdojnë, Bora? Pse nuk e vazhdojnë më shumë mardhënjën e tyre? Pse e lanë me Bora, e di që më duhet lidhja më çuditshme, shumë polare, do më thënë që fëse themi tre këndësha, kjo nuk është as tre këndësha, as katër këndësha, është po një... Po, gjash këndësh, pes këndësh, si të themi. La pes. Pentagon. Kemi një vajzë që zjedh, djemë që ka zjedhur shoqe e saj. Djemë të janë shokë të ngusht me njëri tjetërin. Vajzat përqahen, po për së çudi që nesër të pajtonet të kthehen përsëri shoqet ngushta, Erlindi që hyn në mes, i cili ka dalë me Jasminën, më duket një peshë gjatëshe erotike që përzihen me njëri tjetrin. Shikoj një lidhje shumë të çuditshme këtu. Nuk kemi shef ta nxjerrim Covidin jashtë grupit. Pikërisht ajo që ka menduar unë deri në momentin që u zun, pastaj u komplikuan gjërat. Mendova se janë një grup prej 4-5 personash, të cilët i përdorin këto takimet për kohën televizive më shumë. Hajt dali me njëri tjetrin, mos ta nxjerrim më jashtë. Jo, unë them pëlqejnë dhe kështu brenda grupit, i besoju në këtë pëlqimin e tyre. Se kanë dalë gjithë me njëri tjetrin. Dhe jam i sigur të ju njëkosisht, dhe nuk e din që se bin vërtet me zëmër, apo... Po ti ishte Jasmina, do kishte zjedhur Adheu, po ti ishte Adheu dhe Jasmina, Jasmina me sigurit do kishte zjedhur Adheu. Ja shpikoj unë, jo gjithë. Gjitha të, dhe nëse kjo grup pas ka qenë i formuar, po teme supozojmë se këto janë dë vërteta, i bje ka një krisje dheri sa Sara dhe Jasmina kanë këto qef mbetje me njëra tjetrën. Po përqahet grupi, nëse do kishte vërtet një grup të tjetër? Jo, ky grup nuk është se po përqahet, ky grup po krijohet. Ah, po krijohet. Ky grup po krijohet, domethënë po krijohet me përqarje dhe me puthje dhe me deng dhe me afrime dhe me largime, po krijohet një grup që përmban gjithçka brenda saj dhe në një farë mënyrë në kuptimin e gjerë të fjalës ka dhe shumë erotizëm. Shikuar, ju duhet të kuptoni diçka që Sara ka bërë zgjedhjen njëri që ka pëlqyer po ashtu dhe Jasmina. Nuk ka ndodhur diçka që është e çuditshme, sepse Jasmina ka shprehur dy pëlqime, një për mua, një për Andin, na ka zgjedhur takim. Po ashtu dhe Sara. Na ka zgjedhur për takim. Nuk do të thotë që neve këtu po bëjmë për kohë televizive. Sepse çdo gjë po ndodh në pëlqimet që gocat kanë shprehur. Ma më duket dishim se ju skeç po zgjidhni njëri tjetrin. Ti këtu me si gocat vesh një lodër as i gjë tjetër. Ta garantoj unë ke për ta pa. Me vlad, të drejtën lodra duke stilla. Jo me respekt për të tjetë ti është një lodër. Mos e kaloj ju ata me të cilën ti mbrojë mardhënien. Ta bëj situatën kështu ti marrë. Unë kam bërë takim, shikoni takimin edhe pastaj. Falë se kam të gjithë me vetëm për të. Ti për situatën me vlanit, ti thua hidhën era. Në hidhën era se ta mbrojë. Do situata dalë në mbrojtje. Me situatën vetëm një fjalë. Erlind, ta çojmë. 1 sekond. Mirë që ke Xhe Karrigën deri tash, edhe në takim me Sarën më duket krejt si manjak. Ti po shikon Karrigën time? E hamër gati, se dim se si je, tu je marrë njerëz që na ke futur mirë. Sa ke ti? Ja, është mirë. Çfarë kanë me ty? Se do ta thonë. Do të dikten të shohim dinamën. Arlind, a është fesh të tregosh ti? Ti Antonela Erlindi. Ti thotë, ç'a doni ju vajzat e sotshme? Karikohesh kot djal. Si karikohesh kot? Po ku e di ti pse karikohesh? Nuk ka pëlqim për ty, po ti thjesht don me bë pak show, me ra pak në sy, që mos mendajt aty në rresh mrapa dhe mendajt para. Faleminderit për mendimin. Po, e mendoj se është kështu realiteti. Po, ndjekim takimin më mirë. Kjo është ndihmë tatë që të hapësh syt, nuk ose se ti tash e pa falenderon atë se do ai këshill. Unë jo, jo, do ta marrësh atë, ajo po jep një opinion që mendoj se do të bëhet. Nuk mund të thuash se Sara ka pëlqim ndaj tij, po flet seriozisht. Që Sara ka pëlqim ndaj tij. Çfarë arsye? Po ku e di ti me Vlan? Po Sara, po ti je ti se thotë që vaj ti do të thonë zgjodhin takim. Po ti pra the që ajo ka një pjesë. Po e zgjodhë ti Sara në Orlando, jo Sara. Po ti pyet Sara, mos më pyet mua. Unë të pyes ti Sara e di, nuk kam nevojë të për deri Sara do të zgjodhë takim, po unë ka një pëlqim. Nuk kam nevojë të pyes Sara. Ata na kanë dëshirojnë pak takimin. Vlan i përfshir shumë në këtë situatë. Po mendimet e mi o bora. I përfshir shumë. Do kemi edhe momente të tjera për të diskutuar, pasi të ndjekim edhe pjesën tjetër të takimit. Por fillimisht do të ndalem tek Perla Shop.
Në Instagramin e Perla Shop, që është sot butiku online më i madh dhe më i kërkuar i veshjeve për vajza, sapo është publikuar koleksioni më i ri i pranverës, ku mund të gjeni dhe dhuratën ideale për 7-8 marsin. Madje në prag të festës së gruas, Perla ka menduar një lojë shumë origjinale që ju bën fituese të një veshjeje vetëm duke bërë një koment. Ajo që duhet të bëni është të shkoni tani tek postimi i fundit që sapo është bërë tek Perla Shop në Instagram dhe të shkruani emrin e njërës nga vajzat tona: Sindit, Ledianës, Antonelës, Jasminës, Sarës, Aristelës, bashkë me një virtyt që vlerësoni tek ajo ose një cilësi që ju pëlqen ose një kompliment. Kaq e thjesht, mjafton vetëm një fjalë mirë dhe shpërbleni duke fituar një veshje. Bora, realisht super ide, me ka shumë gjëra që dëgjojmë të flasin për ne dhe një fjalë mirë nuk është keq ta dëgjojmë ndonjëherë. Ja, unë do shkoj të komentoj për Ledianën, ndaj kompliment se e kam shumë çef. Okej, okay, shumë e mirë është kjo në fakt. Antonela, dhe kushdo nga ju që ka një profil në Instagram mund të shkojë tani tek Perla Shop dhe të bëhet pjesë e lojës shpërblyese. Kalojmë tek pjesa tjetër e takimit. Si kalove ti? Dëgjoj, ne sot kemi ardhur të gatuajmë vetë. Po në radhë të parë dua të na sugjerosh ti diçka, diçka të lehtë, kupton? Mos ai detyra të rënda. Dëgjoj një sekond, diçka të lehtë do gatuaj ky. Ishte skema që do gatuaj unë. Ky është ai që do gatuaj. Nuk është gatimi, po është të ha. Tu kemi pesh, kemi kargaleca. Çe nge ekspertë e njoh këtë gjitha. Ti do peshk? Ç'a është kjo? Do pesh apo? Unë dua kargalec. Dua midhje. Midhje, po sigur s'ka midhje, shumë vogla. Ose dua në gocë deti. Gocë deti, na. Na ku e ke? Sallatën e spinaqit po e bëj unë me qesh me thjeshta për të bërë. Do ta lar spinaq, do të përkosh mirë. Do ta laj unë çka ke? Po ti mendon se laj? Ej, unë kam një pyetje për ty. Çfarë pyetje? Se dhe çfarë the që burrat nuk do të lodhen, apo kështu pa kështu. Shumë shpejt do t'i marrë në gjyrat tim, si me gjyrat leta, edhe tani me spinaqin. Pse spinaqin? Se t'la sa mësa me gjyrat leta. Se nuk zjo dhe pasën për shumë për t'a bërë. Po se lartë shumë letë, edhe mund përtoj në guzhin që t'gatuaj dhe... Dhe të përqin gjyrat bërë... leta. Varet të ushqimin përqin të leta, po në gjyrat e tjera për shumë të femrat që i ketë gjithë. Gjithë kuptimin ti. Mendon se si do të para që ke bërë ti ka qenë si të leta? Jo, nuk besoj se kanë qenë të leta. Jo, s'kan qenë të leta. Biles mua pëlqejnë shumë gjërat e vështira se sa gjërat që janë shumë të leta. Shqyrë, jemi shumë dakord nga kjo pjesë. Hajde pra. Po serdha. Po serdha, po ditë marrë me zorën, do vish pas se ta ndroj mendjen. Do thoj ti është kaq. Kaq është kaq. Ndukesh me A e shënjë herë të direkt. Rikëtu që t'kesh pamje më të bukur. Po pse e ke ngulsuar kaq shumë dorën? Qiro, qetëso, më duket shumë siklet. Ja, bëj edhe një herë. Çeka. A? Edhe jam me sikletosur aty. Më duket sikur ndihesh intimiduar, pse? Po se jo ti shumë. Ti intimidon presenca ime apo çfarë? Shumë seksi, shumë e mirë, shumë e bukur, simpatike. Gazetet që ke bërë deri tani, ata kimë që ke pasur? Kush ka qenë zgjata më? Po kujdes me çfarë bën kështu, mos e mos ta afrohemi shumë, ë? Gazetet që ke pasur më përpara. Duke më përfshirë dhe mua tani takimin tonë sot. Kush është zgjedhja më e bukur që ke bërë? Zgjedhja më e bukur, zgjedhja në fakt e bënë goca. Po më i emocionuar, më i emocionuar, më i intriguar, kam qenë në takimin me ty. Ej, dhe shumë frull më, çfarë po merr avash avash tani? Po nxeva tani, çfarë bëjmë? Jam djalë, ti je vajzë. Edhe çfarë thot kjo? Jam duke sigur tani. Duke sigur, do të pres. Ti do të flesh gjumë? Si? Jo më jo vazhdo. Kush jam real kur kam të heshje? Vazhdo, jepi, jepi. Jap. Më shpejt, më shpejt. Shumë. Të tregon shpejt sinti të spinaqi? Mirë, se ti që do presë është? Ha, që do presë, o magic që fikë majë. A ne hapo. E kërë zishtë të kema ta? Po, shumë. Nga kash, ta bëj kash, mërë vesh. A e normal. Ti së të lapa pun. Ha, se po të ndimaj, po të mbaj crown që mos lovesh, ha. Oso sa bugur që e hedhë. Jo, ja bëjmë kësho. Bëjmë kësho. Po, jam kurioz për një gjë, për ty. A je kjo vajza, si shtuhet, vajz bloku, që vetëm haja është. A ditë gatuash mirë? Gatuan? Unë hadhe bukë me djathër lind, edhe kargaleca, edhe... Po, kur ketë figur telefonin që së përësi dhe... Si? A të shabat mua sa shpejt e të shpeshe, më prit, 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 më Je
Je mësuar gjithmonë që meshkujt të të lastojnë, të të përkëdelin, të bëjnë gjithmonë çfarë thua ti, sepse po prisim në këtë pjesë të të shihnim ty duke gatuar, por po që vura në punë lindim. Vura në punë lindim, pa më lindim pastaj duke gatuar. Po kisha qef ta ndryshoja në çiklojë një moment thash. Po e nisë Erlindin. Doja të shikoja dhe aftësitë e Erlindit në kuzhinë, kupton? Viktima rrallë, si që thua dhe vetë. Se vetë ma ditë bëj. Ama të shije aftësitë e Erlindit në kuzhinë me gjithë provokimet që i bëje ti gjatë gjithë kohës, që ishin gjithë ato provokime? Si është po e pysja, edhe i përgjigjej. E harrojt prej se spinaqin edhe. Jo, Bora shumë natyrë provokuese dhe në çdo gjë që thot, do ta ketë gjithmonë një provokim për ta hedhur. O, Erlindi. Vini në siklet ty provokimet e saj? Mua më pëlqejnë vajzat që janë ironike, provokuese, që janë të shkata, edhe më pëlqen kjo pjesë, sepse në një marrëdhënie duhet edhe që të ketë gjithmonë gjëra të reja, jo vetëm ta i seriozitetin madh. Se nuk e pranon që po të frikë, mos po të bënd që netë, po lej provokimet. Një shkabi pa të zonë. Edhe këta për peshk vajten, po ja përreu pa të lëgjanin. Nuk e di që në qofse e kishtë ndonjë këshu, që gjithoshte unë jam dominuse, që qofse u morëm bashkë, unë të hejtë qafe, si i thonë. Kjo ishte e bukur. Jatë në e shpjeguj Sara, për e bërë. Jo, si ishtë kam parë sa foto në internet të Erlindit. Qërkullën disa foto dhe... Doja ta trëmbja pa. Se që së rakon të i bje që foto vlenë. Kur qëfar fotosh? Pa, mërë, le, le, le. Qëfar fotosh flitet? Le, ta shë. Janë disa foto të Erlindit... E ka ke takimi të emocionohet. Emocionohet shumë si djallë. U mendoj, Bora, të ndonë të kundër dhe që i gjori Erlind që ishte aty në atë takim në duar të Sarës, që po luan të aqë bukur me të, jo në kuptimin manipulus, po zbaviteshe, në zbavite dhe ne, në zbavite dhe ne, se qeshë me ato, por shikoja... Po shikoja dhe po mendoja, Sara të të bëj një pyetje. Ajo teksti postimi që kishe nxjerrë që u treguan fillim të emisionin në Instagram, për inatë si me vjere shkova me mullit gjinë, vlen dhe në rastin do bëjë një foto me Erlindin e do thoshe të njëtin tekst? Jo, në qëfë se do bëja një foto me Erlindin, do e hidhja thjesht për qef. Nuk e shkuar me mullit gjinë për inatë vjerës. Jo, me aski mullit gjinë kam shkuar. Do thoshte me kuzhinjerin, jo me mullit gjinë. E pastër. Por gjithsesi në Sarën e kemi parë emocione, në takime emocione dhe kjo nuk... Nuk ishte emocion. Nuk ishte. E kemi parë me atë dheun, kjo ishe shumë e qlirët. Kjo ishte provokim. Përse këtu... Nisha me bëjë pëtjerë gjithë. Tu i që pa me një manjak filmave horror me si i këndorë. Pëtë se ka dhe pjesë të dhe. Pëtë se ka dhe pjesë të dhe. Ashtu ma futi frikën, po pëse da futa frikën, që ndodhe? Jo, më kisha një pytje. Më më futi qka të jetë e se të kërë. Në komend të jotë, më duke të fikë si 7-13, si që thua dhe ti. Jo, ti ishe 7-13. Për mendimin ti me shekundër, të apse unë viktima. Qfar kishte për manjak atë? Qfar kishte? Për qafime, provokime? Për qafime, provokime? Kështu ishte gjithkohës, e po të mitë vajzër. Edhe qa problemi ka afrimiteti, kur ajo nuk e ka problem? Po qëfar afrimitetit, mor, afro për qafim, ajo se ka problem. Jo me i hypsi për ashtu, që ishte kjo? Ase do nga tregoni tani dhe si të afrojemi me gotët. Erlindi është t'i bidasur në përgjithi është. Jo, kisha një kuriozitet për të dy, që ndodhe me atë Patligjanin, mes kësaj prerjes? E gatuat? E ngjitëm. E hëngrët? Jo, sa da shojnë në pjesën tjetër, se shërë ka ndodhër. Sa mirë që aje që ka bërë për shtypje më shumitës suaj ka qënë Patull Gjani. Ati është një... Ati është një... Ka një simbolik të sumë dërgjegje duaj që dhe tem për të studiuar. Simbolik feministe. Oke, mirë, do të kemi edhe një pjesë tjetër për të ndjekur nga kjo takim, por për pare se të kalonë në publicitet, duat të ndalem fillimisht të Kodra Mol. Ju tash më dini se Kodra Mol mund ta blini në çdo farmaci dhe pa asnjë recet. Kodra Mol është analgjezik dhe antipiretik kundër dhimbjes së kokës, dhëmbjes, dhimbjes muskulare, asaj menstruale dhe ulë temperaturën e lartë. Duhet të dini se jo vetëm të heqë dhimbjen shumë shpejt, por nuk të jep as shqetësime në stomak, në sajtë kripës së arginines dhe nuk rrit tensionin arterial. Në çdo rast, në çdo kohë gjithmonë me vete. Çliron nga dhimbja me Kodra Mol. Formulë inovative në formën e kripës së arginines që përshpejton përthitjen në mukozën gastrike. Përdorimi një pustinë çdo tetor. Slogani që e shoqëron çliron nga dhimbja. Kalojmë në publicitet.